In November 2019, Albania was hit by the strongest earthquake in over 4 decades and the deadliest in nearly a century. Durrës was among the hardest hit areas. We will visit the areas severely impacted by the earthquake and meet with some of the farmers who were the most affected by the disaster. And we will hear about the support from the Food and Agriculture Organization of the United Nations that has enabled them to rebuild their lives, their livelihoods, and their commitment to their farms and their land. Unë kam punuar këtu me gruan time gjithë jetën. Atë natë u zgjuam shumë të friksuar. Tërmeti ishte shumë I fortë. Dëgjuam një zhurmë shumë të madhe. Itat nuk punonin. Arritëm të dilim me njëherë nga shtëpia. Nga tërmeti humbëm stallën dhe baktin për pak sekonda. Unë dhe gruaja ime menduam të nesërtën që të linim gjithçka dhe të largoheshim. Kur ra tërmeti, na dëmtoi shumë, na I prishi shtëpinë, stallat. Stalli ishte me llamarina, me tullat vjetra, na I shemi dhe FAO na ndihmoi, na e boni stallën e re. Ina shumë të kënaq me këtë pjesë sepse punohet tani më rahat, është edhe më mirë, bëhet edhe më punu. With funding from the SDG Acceleration Fund, FAO supported the reconstruction of agriculture production and livelihoods in Albania. As part of the project, FAO provided animal feed, technical support, and grant money to help farmers rebuild their barns and buy equipment and livestock lost during the earthquake. Në kuadrët e projektit për rikëmbjen nga tërmeti 2019-s, FAO ka suportuar fermerët e identifikuar nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë dhe zyrat e ekstensionit bujqësor, kemi suportuar fermerët me përgatitjen e aplikimeve. FAO, si agjenci zbatuese, ka suportuar fermerët me vlerën 85% të vlerës së investimit për ndërtimin e objekteve të dëmtuara nga tërmeti, për blerjen e pajisjeve të reja, për blerjen e kafshëve të gjalla dhe mbështetje me ushqim sipas nevojave të fermerëve. Gjithashtu, gjatë projektit është kontraktuar një inxhinier ndërtimi për të përgatitur projektet e ndërtimit për fermerët. Gjithashtu, I kemi suportuar gjatë procesit të zbatimit të investimit në terren. Me këtë pajisje që na dha organizata FAO, na dha një ndihmë shumë të madhe. Na lehtësoi punën e ushqimit të lop, plus që bëhet ushqimi mix komplet, nuk harxojmë shumë, nuk shkojmë kap me fjalë, nuk e dëmtojmë, nuk ka fira fare. Plus që edhe lopët e kanë gjysë gatshëm se e bën e copton komplet. Edhe ja dim shumë për nerë, kemi edhe rendimenti nuk ka ngajt, po edhe ne kemi lehtësi tona si punë. Vera is another farmer whose farm and livelihood was severely affected by the earthquake. Morëm grantin, punimet fillun, stalla u rindërtua shumë shpejt. Dhe me njëherë filluam nga puna. Jemi mirënjohës sepse kena shtu dhe baktit. Punojmë familjerisht dhe jena shumë të kënaqur me punën që bëjmë. Lastly, let's hear from Abaz, who is the final farmer we'll be visiting. Kur ra tërmeti 26 nëndorit, ne u ngritëm të trënditur dhe më njëherë kam kontrolluar shtëpinë. Mbas kontrolluar shtëpinë, erdha më njëherë te stalla e lopëve. Stalla ishte rënuar komplet. Jam shumë mirënjohës FAO-s që më ndihmoi për ngritjen e stallës dhe më dha dhe pak ushqim për baktin. Pres që të na japin një asistencë që unë ta marr produktin më cilësor. Palë mbështetjes së donatorëve është siguruar që fermerët e dëmtuar nga tërmeti 2019 të kthehen në aktivitetet e tyre normal. Gjithashtu, investimet kanë mundësuar që ndërtimet dhe objektet të bëhen në kushte më optimale për shëndetin dhe mirëqenien e kafshëve, pasi këto investime direkte në fermë ka një impakt mjaft pozitiv për mbajtjen e fermerëve me aktivitet të përditshëm bujqësor dhe blegëtor. Often, to get back to normal after a crisis, you need help from others. FAO gave the needed assistance to earthquake-affected farmers and ranchers to help them overcome the devastation of a natural disaster and face challenges with a new mindset.
Modern production and safety technologies and acceleration of breeding systems have improved the productive management of the agricultural and livestock supply chain. These family farmers can now have new hope, greater capacity, and revitalized energy to reach new goals.